Gjatë weekendit të kaluar në rajonin më të gjërë të pologut janë realizuar kontrole të shpejtsis në të cilat janë zbuluar mbi 60 kundërvajtje. Si pas njoftimit të policis, në këto kundërvajtje është të e kaluar dukshëm shpejtsia e lejuar, ndërsa pikrish shpejtsia është shkaktare e shumicës aksidenteve në këto hapsira. Me këtë rast në kontrolet në të tof, 22 vozitës kanë kjarkulluar me shpecima të madhe në vendbanime, kurse 14 të tjerë kanë të kaluar në ruk jashtë vendbanimeve. Të kalimet e shpecis kanë qenë nga 10 deri në 70 km në orë, Ndërsa janë para përgaditur 24 fletë pagesa për këto dënime dhe 12 paralajmërime me shkrim. Në aksionin e Gostivarit është vërtetuar se 13 vetura kanë tjendu duke levizur me shpetsi më të madhe të lejuar në vend banime, ndërsa 20 kanë të ekaluar shpetsi një ashtë vend banimeve. 5 vozitas kanë marë paralajmërime me shkrim, ndërsa 28 të tjerë do të duhet të paguajnë dënimin. Dënimet për këto kundërvajtje janë nga 10 dheri në 400 euro kurse po ashtu në disa raste vozitësit kanë mundësi që mos të paguajnë dënimin, por që shënohen pikë negative. Në ndërko ata që kanë të i kaluar shpetsim prej 50 apo 70 km në orë, është të para parapar marja e leje së vozitjes prej 3 muajve deri në një vitë, shpejtësia si pas policis do të kontrolohet edhe në periudhën e ardshme, sidomos në rrugët brenda qyteteve, sidomos gjatë orve të mbrëmjes, pasi që është një nga shkatjet kryesore që ndodhin aksidente të shumëta. Nga nga tjetër aksidentet nuk kanë të ndalur. Policia ka bërë të ditur se në rrugën regionale të tofë pirok në reqisë të madhe, ka ndodhur një aksident trafiku, ku janë përfshirë vetura e tipit fiat punto me targat të të tove se drejtuar nga 30 vjeçari me iniciale fërë nga palqishti e përmë dhe një Chevrolet po ashtu me targat të të toves, e drejtuar nga 68 vjeçari me iniciale së më nga të tova. Në këta aksident, vozitës i Fiat Puntos ka marrë lëndime trupore dhe me antë një veture tjetër është dërguar në spitalin klinik të Tetovës dhe pas marrë jesë ndimës sa parë është të lëshuar për mjekim shtëpjakë.